SPA ka intensifikuar hetimet në dosjen që lidhen me ish-zëvendës kryeministre Belinda Balluku, duke urdhëruar të paktën 15 kontrolle të reja në banesa dhe subjekte të ndryshme në Tiranë dhe rrethe. Sipas burimeve hetimore, në vendin e gjyqtarit të hetimeve paraprake është lejuar ushtrimi i kontrolleve edhe në banesat e familjarëve të Ballukut, përfshirë persona të lidhur indirekt me aktivitetin e saj. Një prej kontrolleve është kryer në banesën e Miret Recit, identifikuar si djali i tezës së ish-zyrtares së lartë. Miret Reci rezultojnë gjithashtu ortak në disa shoqëri tregtare, përfshirë XL Market dhe Hypo Tregu Elektrik, ku bashkëpronar është edhe Melan Çirko, kunati i Ballukut. Të dy kompanitë aktualisht kanë status të pezulluar në QKB, ndërsa SPA po verifikon edhe lëvizjet financiare edhe pronësore të tyre. Gjatë kontrolleve janë sekuestruar celular, dokumente dhe materiale të tjera që dyshojnë se kanë vlerë për hetimin. Prokurorët e posaçëm kanë kërkuar gjithashtu informacion ndërkombëtar përmes letërporosive për të ndjekur qurmët e mundshme financiare jashtë shtetit. Hetimet e SPA-kut nuk janë të reja për këtë çështje. Më herët kontrolle janë ushtruar në kompani të mëdha ndërtimi dhe biznese që kanë fituar tendera publik me vlera të mëdha, përfshirë projekte infrastrukturore si rruga Thuman Kashar dhe lotet e Unazës së Madhe në Tiranë. Në kuadër të hetimeve janë përfshirë dhe zyrtar të ndryshëm të institucioneve në varësi të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë dhe drejtues të kompanive kontraktore. Në disa raste kontrollet janë shtrirë në Tiranë, Fier dhe Lushnjë. Sipas dosjes hetimore, Belinda Balluku akuzohet për shkelje të barazisë në tendera në lidhje me projektin e tunelit Dhogaras dhe të disa lote të Unazës së Madhe. Po ashtu hetimet po shtrihen edhe në procedura të tjera infrastrukturore, përfshirë projektin Kashar Thuman. Çështja vijon të jetë në fazën aktive të hetimit, ndërsa SPA pritet të analizojë provat e sekuestruara për të përcaktuar nëse do të ketë masa të tjera procedurale në vijim.